kur kanë kaluar 66 vjet nga lëshimi i bombës atomike në Hiroshima. Sfida e re më urgjente se kur është të shkohet për të energjisë bërthamore, edhe për përdorim civil. Kazumi Matsu, i kryetari bashkisë së qytetit të shkatruar më 6 gushtin e vitit 1945, ka shprehur dyshimet e tij përpara 10 mijë personave të mbledhur në Memorialin e Paqes. Pas Fukushimas, qeveria duhet të pranojë situatën me ndershmëri dhe të rishikojë me shpejtësi politikat e saj për të rifituar besimin e opinionit publik, deklaroi Matsui. Në Fukushima vazhdojnë të ndihen pasojat e dëmtimit të centralit bërthamor nga tërmeti dhe tsunami 11 marsit. Materiali radioaktiv vazhdon të rrjedhë nga centrali prej 5 muajsh dhe kriza ka nxjerrë në dritë edhe lidhjet e ngushta mes qeverisë dhe industrisë energjetikës. Aso kohë e bombarduesi i rënd amerikan B-29, i cili barte me vete bombën atomike të gjatë rreth 3 metra dhe me një peshë prej 4077 kg, u nis në drejtim të Hiroshimës. Bombarduesi B-29, i emëruar Ano Lagei, fluturonte në lartësi mbi 10 km dhe më të arritur në sipërfaqen ajrore të Hiroshimës, priste urdhër nga Washingtoni për aktivizimin e një bombe që deri më atëherë njerëzimi nuk e kishte parë dhe as kishte dëgjuar për një armë të tillë. Fuqia e kësaj bombe ishte më e madhe nga fuqia shpërthyese e 20.000 ton trinitrotoluol. Gjithashtu, fuqia e saj shpërthyese kalon më shumë se 2000 herë fuqinë e bombës angleze Grand Slam, që është bomba më e madhe që mund të jetë përdorur në historinë e luftrave.